do bëjnë mësuesit në mënyrë të përmbledhur? Në fakt, Ministri i Arsimit para ca vitesh bëri një projekt pilot me disa shkolla. Unë do doja, sinqerisht, që meqense ka dhe një kanal në RTS për arsimin, Ministri i Arsimit duhet të bëj video me sukses, me histori suksesesh të ndjekjes të këtij projekti, jo të një nxënësi, jo të një mësuesi, jo të një prindi, por se si një shkollë ja ka dalë në bazë të këtij projekti e ka filluar nga A-ja deri tek Z-ja me të gjitha etapat deri tek vizioni. Nga ana tjetër, unë jam shumë dakord, unë nuk u çudita, sepse unë i kam nxënësit, pse ndodh ashtu. Edhe ne mësuesët po të drejtohemi, a ka bullizëm, nxënësit nuk të flasin. Sepse e para njerë nuk kanë dëshirë të flasin, kur ti u thua kështu në publike dhe se si a thua, hajde flisni, pa i krijuar asnjë lloj ambienti dhe një dashamirësie dhe një komunikimi shumë të ngrohtë dhe të sigurt, sepse ata duan të besojnë gjërash të cilat jo të gjithë i kuptojnë. Edhe mes adoleshentëve një pjesë e mirë merre me shaka, edhe nëse ti do flasësh një fjalë, do ndihesh akoma më keq. Po dhe mësuesët nuk është se janë të gjithë të përgatitur, pra nuk jemi. Duhet të jenë shumë të vëmendshëm edhe mësuesët për marrëdhëniet që krijojnë nxënësit në klasë, apo jo? Unë e shoh pikën më të fortë në fakt, në kur vinë në gjimnaz, unë shoh mësuesët pikën më të fortë. Sepse dhe prindrit në këtë moment e kanë shumë të vështirë për të komunikuar me fëmijët. Dhe mësuesët mund të jenë duke ditur situatën, duke marrë atë që thash në fillim, duke e kapur situatën me studim, me ndërtu, me të dhënat, të vinë dhe të jepet të gjithë mësuesve dhe të komunikohet shkollat jetë, jo vetëm një ambient miqësor, por dhe një ambient komunikimi i hapur, kur gjeneron të dhëna dhe këto të dhënat mos t'i çosh askund, po të jenë specialistët, brënda këtyre ditëve, shkollave po ju futet edhe një punonjë social. Pra përveç është një psikologe, ka ardhur dhe një punonjëse sociale. Unë pata një komunikim sot me punonjëse sociale për të nisur një projekt në shkollë vetëm për bullizmin, për të trajtuar dhe për të sjellë si model i mirë, sepse prindrit mund të na dëgjojnë sot dhe thonë, jam mësuesja në solli shëmbuj, po çfarë bëhet me fëmijët tanë, çfarë ndime do na jepni? Atëherë ftesa është që ata duhet të vinë në shkollë, të komunikojnë, të ndjenë të gjithë së bashku që ky, nëse një fëmijë bullizohet, ndjet edhe tek të gjithë fëmijët e tjerë. Faleminderit.